Të vish në Shqipëri për të montuar një teknologji moderne dhe të shpallesh non grata është marrëzi, madje më shumë se kaq. Me këtë mesazh tronditës do të largohej si padëshirueshëm për Shqipërinë dhe shqiptarët njëri nga inxhinierët e Nobel it, që ishte bërë objekt i goditjes së shërbimeve të fshehta. Ajo që kishte ndodhur me të ishte sa e pakuptimt aq edhe tinzare. Juftoj të bëni subscribe kanalin ton për më shumë histori dhe ngjarje interesante. Mjeksi për inxhinierin e kryqëzuar non grata ishte stacioni i fundit në të cilin kishte derdhur talentin dhe mjeshtërinë e lartë për montimin e teknologjisë moderne të eksplozivëve. Para ti kishte lënë autorsinë e vet në dhjetëra e qindra komplekse të kësaj natyre në gjithë globin dhe askund nuk kishte përjetuar një ndëshkim të tillë. Madje as në Irak, Iran, Bangladesh e në mjaft vende të tjera, ku bashkë me stafin e tij kishte qenë i detyruar të punonte në situata kërcënuese. Më shumë se dëbimi, për të ishte i rënd motivi me të cilin duhej të largohej përdhunshëm si agent i zbulimeve imperialiste me destinimin për të përmbysur pushtetin popullor. Gjithsesi, fakti që nuk ishte i vetëm në këtë rikthim të detyruar, ishte një lloj ngushëllimi për inxhinierin që kishte lënduar sedrën e njerëzve të sigurimit shqiptar. Fshehtësia në të cilën bëheshin këto operacione dëbimi në kohën që po konturohej giganti i eksplozivëve në vendin ton, e bënte edhe më misterioze pozitën e personaliteteve shkencore të Nobel id. Të ardhur si miq dhe profesionist nga më të mirët e botës, duhej të iknin si bukshkale sabotator. Metamorfoza e tyre kishte të bënte me paradoksin e praktikave të sigurimit shqiptar që të çdo i huaj kërkonte një agent e tradhtar që rrezikonte pushtetin e Partisë së Punës dhe Enver Hoxhës. Nga qindra faqe me prapësit, e tyre të kostatura nga zbuluesit vendas zgjodhën për të botuar një pjesë të raporteve që Ministria e Brendshme adreson për kreun e mbrojtjes shqiptare për shkallën e rrezikshmërisë që paraqisnin inxhinierët perëndimor që punonin në mjeks. Të anatemuar si agent, sabotator, njerëz të futur nga reaksioni ndërkombëtar në korespondencën e ministrit të brendshëm për kolegun e tij të mbrojtjes specialistët suedez rekomandohen për t'u larguar përdhunshëm nga Shqipëria. Madje, porositet kreu i ushtrisë të hetoj me përgjegjësi pasojat e punës së tyre sabotuese. Në këto materiale tërheqin vëmendjen akuzat absurde të detektivëve të mjeksit për specialistët e Nobel it, të cilët janë shprehur se Enveri duartrokitet njësoj si Hitleri, se në Shqipëri që nga viti 48 janë pushkatuar mbi 10 udhëheqës kryesor, se Mehmet Shehu nuk ka vrarë veten, por e kanë vrarë. Dokumenti i parë, për Enverin brohoritet së i për Hitlerin. Lënda, për specialistët suedez që punojnë në kompleksin të mjeksit ministrit të mbrojtjes popullore, shokut Prokop Mura. Nga të dhënat e grumbulluara del se specialistët suedez të firmës Bofors që punojnë në kompleksin kimik të mjeksit në Elbasan në disa raste zhvillojnë veprimtari armisore. Kështu, specialisti Bertil Karlsson në një bisede me disa punonjës tanë përkthen në anglisht për mbajtjen e një artikulli të një gazete suedeze, ku flitet për preokupimin e suedezve mbi studentin e mbetur, pa shkollë e të akuzuar për grusht shteti, për të cilin duhet bërë diçka. Në vazhdim, artikulli cilëson rendin tonë si një nga regjimet më të egra në Evropë dhe jep shpjegim se që nga viti 1948 janë dënuar 10 udhëheqës kryesor për grusht shteti dhe si agent të zbulimeve të huaja. Po ky specialist duke treguar një gazet tjetër suedeze të shoqëruar edhe me fotografinë e armikut Skënder Shehu është interesuar të di mbi fatin e tij dhe është shprehur se më duket abstrakte lidhja e Mehmet Shehut me amerikanët, të cilët mund të mos zbuloheshin vetë, por të vepronin nëpërmjet jugoslavëve. Disa nga këta specialist në bisedë me shoqëruesit ose punonjësit e kompleksit kanë bërë pyetje provokuese për probleme të ndryshme me karakter politik e ekonomik etj. Kështu specialisti Bertil Karlsson në nëntor 1982, pasi ka parë të kufizuar qarkullimin e njerëzve në zonën rreth Pallatit të Kulturës në Tiranë, ku do të zhvillohej një mbledhje solemne ka pyetur: "Mos ka frikë udhëheqësi kryesor nga populli apo populli e ka frikë atë?" Ndërsa në një rast tjetër ka pyetur: "Çfarë të mirash ka socializmi? Pse ti, ku punon më shumë në pronën kolektive apo në atë private?" Dhe pastaj ka vazhduar zhvillim pa hapje të portave. Po kështu, specialisti tjetër suedez Bengt Nilsson është shprehur: "Nuk më pëlqen që këtu në Shqipëri, ku do duartrokitet për udhëheqësin kryesor të partisë, pasi dikur po kështu duartrokitej edhe për Hitlerin. Si socializmi, ashtu dhe kapitalizmi janë një lloj, te ne e merr fitimin kapitalisti, ndërsa te ju shteti. Ju thoni që marksizëm-leninizmi është shkencë, po edhe kjo shkencë është, keni bërë gabim që i kemi hequr institucionet fetare. Këtë e kanë bërë vetë njerëzit me dëshirë apo me diktat nga lartë? A ka të ju demokraci të vërtet?
A lejohet te ju që dikush po të dëshiroj të dali jashtë shtetit për qejf, pasi dhe kjo është një formë lirje e nevojshme për njeriun. Punonisit tan në çdo rast, karshi këtyre shprejeve të specialistëve të huaj, kanë mbajtur qëndrim të drejtë dhe ju janë kundër atyre në bazë të mësimeve të partisë sonë. Me gjithë këtë kemi mendimin që me këta punonjës që kanë kontakte pune me specialistët suedez, duhet bërë një punë e veçantë ideopolitike në drejtim të rritjes së vigjilencës së tyre ndaj propagandës borgjezore vizioniste, ashtu dhe mbajtjen e qëndrimeve korrekte ndaj specialistëve të huaj në përputhje me normat e moralit ton. Dokumenti i dytë, Mehmet Sheu nuk vëroi veten, por e vran. Raporti i datës 13 maj 1983 që ministri i brendshëm i dërgon ministrit të mbrojtjes. Nga tërësia e masave të marra për kontrolin e specialistëve të firmës suedeze Bofors që punojnë në kompleksin në mjekës të Elbasanit, rezulton se disa specialistë zhvillojnë veprimtari armisore në formën e spionazhit, propagandës kundër revolucionare. Më i dyshimt është përgjegjësi i grupit të specialistëve dhe i punimeve, inxhinieri Bertil Carlson, i cili që nga muaj janari vitit 1982 ndiqet si kuadër i zbulimeve të huaja. Nga të dhënat del se Bertili bën përpjekje të grumbulloj të dhënat të karakterit sekret, veçanërisht në drejtim të aftësisë mbrojtëse. Konkretisht, është interesuar për objektet ushtarake në krasë të Elbasanit në afërsi të aeroportit të Rinasit për rreth kalas së Petrelës, për moshën dhe kohën e kryerjes së shërbimit të detyrueshëm ushtarak dhe të rezervistëve, për mundësinë e prodhimit të avionëve dhe për tipat e avionëve luftarak që disponohen. Interesimin e ka shtrirë deri në sistemin e burgjeve për punën që kryejnë të dënuarit, si dhe janë fiksuar tendencat për të studiuar pozicionet reciproke midis pallatit të brigadave, selisë së komitetit qendror të partisë e varezave, dëshmorët e kombit midis kompleksit të mjekësit dhe qafë kërabës. Bertil Carlson, krahas veprimtarisë së spionazhit, ka zhvilluar e vazhdon të zhvilloj agitacion e propagandë të mprehtë armisore. Në mënyrë të veçantë, ai vihet në mbrojtje të armikut Mehmet Sheu dhe për këtë problem ai her pas here servir artikuj gazetave të ndryshme perëndimore, ku shtrembërohet për mbajtja denoncimit të bërë nga partia jon për vetvrasjen e këtij armiku dhe bën aluzion se nuk ka vrarë veten, por e kanë vrarë të tjerët dhe se duhet të jetë agent i amerikanëve. Këto i mbështet, sidomos në artikujt e agjencisë angleze Reuters, të gazetës jugoslave Komunist, e botuar në gazetën greke Admis News dhe të gazetave të perëndimit. Veprimtaria e tij sabotuese si inxhinier elektrik dhe përgjegjës i grupit përqendrohet në formën e zvarritjes në mënyrë të ndjeshme të ndjekjes e zgjidhjes së problemeve elektrike, të cilësisë së dobët të mjaft makinerive e pajisjeve dhe në frenimin e specialistëve të tjerë suedez për të na ndihmuar në dhënien e njohurive për problemet teknologjike. Përveç të tjerave evidencohet fakti ai ka zvarritur zgjidhjen përfundimtare të problemit të avullit të nevojshëm në kompleks, duke nxjerr fajtor dy punonjës të ISPM. Për të cilët pretendon se kanë gabuar në dhënien e parametrave të nevojshme për projektimin e kaldajave. Specialisti Bengt Nilsson, inxhinier kimist në laboratorin e kompleksit, ka arritur të mësojë e komunikojë shqip me punëtorët dhe është vërtetuar se ka prur vazhdimisht revista perëndimore me përmbajtje pornografike e me përshkrime e fotografi të jetës e modës perëndimore. Në kontaktet me punonjësit e laboratorit të kësaj vepre zhvillon agitacion e propagandë të mprehtë fetare, i kundërvihet hapur teorisë marksiste-leniniste, vëshenjen e barazimit midis socializmit në Shqipëri e kapitalizmit në Suedi, mohon ekzistencën e shfrytëzimit të krizave, të inflacionit e papunësisë në vendet perëndimore, si dhe i kundërvihet figurës së udhëheqësit të partisë e dashurisë së madhe të popullit ndaj udhëheqësit. Veprimtaria sabotuese vërehet edhe te specialisti Ulf Anneheim, inxhinier kimist, i cili ka zvarritur punimet dhe në disa raste ka bërë përpjekje të lërë pas zgjidhur probleme të ndryshme teknike e teknologjike të linjave të ndryshme dhe ka insistuar të imponoj specialistëve tanë që t'i mernin në dorëzim këto linja, pa i ripunuar defektet e pa i vënë në gjendje pune, por nga specialistët tanë nuk është pranuar. Për figurën e dyshimtë të Carlsonit dhe të specialistëve të tjerë hedhin dritë edhe tre turistë suedez të shoqatës së Suedi-Shqipëri, të cilët pasi kanë dëgjuar propagandën të disa specialistëve suedez të kësaj vepre, kanë thënë: "I hiqni këta specialistë, sepse ata e sidomos përgjegjësi i tyre është fashist i tërbuar." Në përbërjen e specialistëve suedez ka edhe element që mbajnë qëndrim të mirë dhe bëjnë përpjekje jo vetëm të nxjerrin me cilësi, por janë dhe të predispozuar të ndihmojnë punonjësit për përvetësimin e teknologjisë. Midis të tjerëve është Karl Arkelius që punon me cilësi, kritikon me këmbëngulje rastet e mungesës së disiplinës në organizimin teknik të punës, punimet në cilësi dhe qëndrimet e veprimet e përgjegjësit të grupit.
Njëkohësisht, shpreh mendime pozitive për politikën e partisë të shtetit për udhëheqjen, për mikpritjen shqiptare propagandon drejt shfrytëzimin kapitalist në Suedi e në Evropë, dhe paraqet imperializmin amerikan si burim të të gjithë të këqijave, si nxitës të lustrave lokale, si autor të grindjeve e vështirësive në vende të ndryshme të botës. Nga analiza e të dhënave arrihet në përfundim se veprimtaria armisore e këtyre specialistëve ka filluar qysh në Suedi, e shprehur kjo me mungesën e predispozicionit për t'u dhënë njohuritë e nevojshme grupit të specialistëve tan, që u dërguan në Suedi, gjë të cilën e kanë pranuar edhe vetë përgjegjësit e firmës, duke premtuar se mangësitë e këtij specializimi do të plotësoheshin gjatë ardhjes së tyre në Shqipëri, por siç rezulton, puna dëmtuese prej disa specialistëve suedez është thelluar. Gjatë kohës së punës në kompleksin e mjekësit, organet e sigurimit në të ardhshmen do të thellojnë punën për të zbuluar e parandaluar veprimtarinë armisore të këtyre specialistëve në këtë objekt. Njëkohësisht, mendojmë se duhet të rriten përpjekjet e specialistëve tanë që jo vetëm të respektojnë grafiket e punimeve sipas marrëveshjeve, por të kontrollojnë nga afër me përgjegjësi punën e specialistëve suedez dhe të marrin me cilësi të lartë çdo lloj punimi në këtë kompleks të rëndësishëm.